Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Nëse vuani nga qëndra tiroide, duhet të hiqni dorë nga këto ushqime të dëmshme. Qëndra tiroide është shumë e rëndësishme dhe ndodhet në fund të qafës. Ajo prodhon hormone të rëndësishme për shumë sisteme në trup, duke përfshirë hormone të cilat kontrollojnë metabolizmin, një proces në të cilin ushqimi që merrni në trup shndërrohet në energji. Nëse ju vuani nga sëmundjet e tiroides, është pikërisht sepse prodhon shumë ose shumë pak nga këto hormone. Ekzistojnë disa lloje të sëmundjeve të tiroides si hipertiroidizmi, hipotiroidizmi, tiroiditi dhe tiroiditi Hashimoto. Të gjitha këto munden që të shkaktohen nga një sërë gjërash si mungesa jodit apo edhe genetika. Dietologja Molly Hembry vëren se gjendja më e zakonshme është një gjendër tiroide, jo aktive ose hipotiroidizmi. Pesha e tepër të shpesh një faktor ansor i hipotiroidizmit. Nëse ju vëreni se papritmas jeni duke shtuar në pesh, veçanërisht në qoftë se kjo nuk është në përputhje me dietën tuaj dhe zakonet e stërvitjes, është e këshillueshme dhe rëndësishme që ju të konsultoni më parë me një mjek për analizat që duhet të bëni. Ajo që hani munde që të ketë një ndikim të madh në gjendrën e tiroides tuaj dhe, si pas ekspertëve, ushqimi më i keq që ju mund të konsumoni, në qoftë se jeni diagnostikuar me probleme të tiroides, është ai që përmban goitrogene. Ushqimet të tilla që përmbajnë goitrin, e cila mundet të ndërhyjë në sintezën e hormoneve të tiroides së bashku me mungesën e jodit. Goitrogenet mund të gjenden te brokoli, lule lakre dhe lakra, si edhe soja dhe meli. Për të hequr qafe, efektet e mundshme negative të perimeve, thjesht mundet t'i ngrohni ato. Ngrohja eliminon aktivitetin goitrogenik. Nëse ju i hani këto perime dhe soje me moderim, nuk është problem, por shumica e dietologëve këshillojnë eliminimin e plot të melit nga dieta juaj në qoftë se keni probleme me gjendrën tiroide. Këto janë ushqimet që përkeqësojnë tiroiden. Luhatit emocionale, lodhja dhe irritimi shpesh tregojnë një problem me tiroiden. Tiroidja rregullon mënyrën e çlirimit të hormoneve dhe rregullon metabolizmin. Sipas të dhënave, një nga problemet më të shpeshta që hasen me këtë gjendër është hipotiroidizmi. Ky problem ka të bëjë me funksionin e mangët të tiroides. Hipotiroidizmi manifestohet me lodhje ekstreme, depresion, harrez dhe shtim në pesh. Ajo rrit rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe njëkohësisht diabetit dhe disa llojeve të sëmundjeve të këqija. Ekspertët gjithashtu rekomandojnë trajtimin e këtij problemi edhe nëpërmjet ndryshimeve në regjimin tuaj ushqimor. Trajtimi me brokoli dhe lakra e vogël. Brokoli dhe spinaqi, lule lakra dhe lakrat e vogla janë të shkëlqyera për organizmin, por nëse ju e teproni me to, atëherë problemet me hipotiroidizmin do të përkeqësohen. Këto perime përmbajnë disa substanca që cilat janë tepër aktive nëse këto ushqime hahen të gjalla. Nëse ato i gatuani atëherë, këto substanca janë pjesërisht aktiv dhe më pak të dëmshëm. Ëmbëlsirat, akulloria, keku, biskotat dhe njëkohësisht ushqimet të tjera të ëmbla janë padyshim të shijshme, por janë plot me sheqer. Dhe sheqeri nxit gjithashtu inflamacionin, i cili përbën piknisjen e sëmundjeve kronike.
Nëse inflamacioni është i pranishëm në trupin tuaj, ai do boston imunitetin dhe gjithashtu e pengon atë që të luftoj sëmundjet e tiroides. Peshku ton, peshqit grabiqar siç mund të jenë peshku ton, skumbria apo peshku shpat përmbajnë shumë mërkur në organizmin e tyre. Për pasoj ekspertët të rekomandojnë grënjen e 2 ose 3 racioneve të këtyre peshqve në javë, por jo më tepër. Një kohësisht, jo di tepër. Jo di tepër të dëmton gjëndrën tuaj tiroide dhe ju bën juve më të plogësht. Edhe në rastin e jodit, ruajtja e ekuilibrave është e domosdoshme. Jodi gjendet tek peshqit, kripa dhe suplementet. Sipas studimeve, nivelet e jodit duhen mbajtur diku te 100 deri në 200. Prosciutto dhe salçiqet. Mishrat e përpunuar, siç mund të jenë prosciutto dhe salçiqet, përmbajnë substanca artificiale të cilat përkeqësojnë problemet me tiroiden. Suplementet e kalciumit dhe hekurit, si në formën e suplementeve specifika apo multivitaminave, kalciumi dhe hekuri ndërveprojnë negativisht me medikamente që merrni për tiroiden problematike. Këto medikamente duhen marrë në mënyrë strikte në të njëjtën kohë të paktën, një orë përpara ushqimit dhe kurrë bashkë me mineralet e përmendura. Rekomandohet që të këshilloni me një mjek buka, drithra dhe makaronat. Njerëzit të cilët nuk e tolerojnë glutenin që gjendet tek buka, makarona dhe drithra, vuajnë edhe nga një sëmundje autoimunitare e caktuar. Kjo sëmundje e rrallë detyron sistemin imunitar të sulmoj tiroiden. Të skuqurat. Patatet e skuqurat, mishi i pulës dhe produktet e tjera të skuqura në vaj dhe në temperaturë të lartë nxisin inflamacionin i cili prek edhe gjëndrën tuaj tiroide. Janë dy lloje problemesh me tiroiden, hipertiroidizmi dhe hipotiroidizmi. Në rastin e hipotiroidizmi, tiroidja nuk prodhon mjaftueshëm hormone. Nëse vëreni se poshtoni në peshë apo jeni në kthetrat e depresionit, atëherë duhet të kontrolloni tiroiden. Shenjat të hipotiroidizmit janë rënja e flokëve, konstipacioni, përtharja e lëkurës, ciklet e çrregullta tek femrat, rrahjet nga dalta të zemrës. Këtu do të mësoni një recetë me çajin e hitrës për hipotiroidizmin. Ju duhen 2 luk çaj me gjethe e hitre të thata ose të freskëta, një filxhan çaj me ujë të nxehtë. Shtoni 2 luk gjethe të hitrës në një filxhan çaj me ujë të nxehtë. Pasi të jetë ftohur mjaftueshëm, kulloheni dhe shtoni pak mjalt për ta ëmbëlsuar. Pijeni 2 deri në 3 herë në ditë për 15 ditë minimalisht. Hitra është e njohur për vetitë e saj. Kjo bimë është një burim i pasur ushqyesisht si vitamina A, vitamina B6, kalcium, hekur, magnez dhe jod. Prezenca jodit e hitra ndihmon për të plotësuar mungesën e jodit në organizëm e cila mundet të përbëj shkak për hipotiroidizmin. Gjithsesi duhet marrë parasysh që të shtoni në ushqimin tuaj disa produkte të këshilluara si banane, portokall, domate dhe fruta pylli. Evitoni ushqime me gluten si për shembull buka, makarona, bira, perime si brokoli, spinaqi, lakra që përmbajnë goitrogene që ndikojnë jo mirë në tiroide. Fruta si pjeshk, dardha, lule shtrydhe. Tiroidja gjithashtu shfrytëzon jodin që marrim nga ushqimet për të çliruar hormonet të 4 dhe të 3 të cilat shkojnë në gjak. Sipas të dhënave gjithashtu këto hormone diktojnë metabolizmin, tretjen dhe njëkohësisht rënjen në peshë, plakjen e të tjerë. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.